që ne t'i drejtojmë institucioneve sigurisë. Të gjithë janë pranë një rekomandimi që do t'u bëjnë institucioneve të sigurisë. Antarët e Komisionit për punë të brendshme, siguri dhe mbikëqyrje të FSK-s po kërkojnë veçmas nga kjo e fundit dhe policia të respektojnë dhe sigurojnë panshmëri politike nga pjestarët e tyre, të cilët sipas deputetëve kanë shtuar deklarimet politike në rrjetet sociale. Aspektet personale s'po lidhen, mirëpo aspektet e njashmërisë politike edhe në formë përkrahës apo edhe kritikave nuk është mirë të bëhen edhe na ato të apelojmë. Pra, më parë pas jush e dim që ekzistojnë atje edhe kodi etikës për gjitha ato nivele edhe aspekti rregullave. E antari këtij komisioni nga radhët e PDK-s Fatmir Shurdhaj tha se jo vetëm nga institucionet e sigurisë, por edhe nga vetë partitë politike po e teprojnë me deklarime për këtë çështje. Ne duhet të përmbahemi edhe deklaratave paushale nëpër media që po bëhen, edhe manipulimeve nëpër Facebook. Nuk është Facebooki ushtri për me rujt venin, nuk është Facebooki rrashtim pro ose kontra. Kolegja Shurdhajt Ganimete Musliu pati ankesa për përfaqësim të ulët të grave në FSK, e cila pritet që në të ardhmen të jetë ushtria Kosovës. Si pas saj, forca sigurisë nuk ka asnjë generale. E Recep Selimi i vetëvendosjes që u pajtua me Musliun tha se të paktën në aspektin personal, gruaja i ja bën rregullat. Unë shpjegoj kam ne kapiten me lurat dhe cilit jam. Kështu që unë prandaj unë po e ndaj edhe për bojën. Ky komision në punimet e tij të së premtes paraprakisht miratoi projekt ligjin për kontrollin dhe mbikëqyrjen e kufirit shtetëror, i cili tani i kalon kuvendit për shqyrtim. Kjo u mirë prit nga Ministria Punëve të Brendshme. Rregullon çështjet e tërësishme të lëvizjes të ujëve, kontrollin e tyre, kontrollin kufitar, vendosjen e bulave, databazave të në pikat kufitare të tjera në një mënyrë se tjetër kjo është ndërlidhur do të thotë me rregullat e Schengenit. Marina sqaroi se autoritetet kosovare nuk merren fort me ato serbe të cilat kufirit me Kosovën ju referohet si vi administrative. Fort nuk na intereson për dualizëm Serbisë, na kem legislaturën tonë konform rregullatives së Bashkisë Evropiane edhe specifikat të Kosovës. Me ligjin e ri për kontrollin dhe mbikëqyrjen e kufirit, sipas sqarimeve nga policia, do të ketë dhe lehtësi me të rritjet daljeve nga dhe në Kosovë, ku gjatë sezonit të pushimeve rëndon përjetohen pritje të gjata.